Ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet çdo qytetari të tregojë kujdes të shtuar në çdo ambient, në ambientet e punës apo ku ofrohen shërbime, për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, shmangjen e kontakteve, ndërkohë që është domosdoshmëri vendosja e maskave kur nuk është e mundur të ruhet kjo distancë. Fatkesish, një 63 vjeçar nga Tirana, një 65 vjeçar nga Tirana, një 60 vjeçar nga Elbasani, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, kanë humbur jetën në spitalin infektiv, pavarësisht trajtimit në terapi intensive dhe përpjekjeve të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh kushtimet familjarëve të ndjerëve. Aktualisht në spitalin infektiv po trajtohen 78 pacientë. 9 prej tyre janë terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar në gjendje të rëndë. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit kanë vazhduar testimin në Institutin e Shëndetit Publik. Janë testuar 368 persona të cilët kanë qenë të dyshuar për COVID-19 dhe janë konfirmuar 82 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 30 raste nga Tirana, 6 raste përgatësisht në Shkodër, Kavaj, Fusharës, 5 në Vlorë, nga 4 raste në Kruj, Durrës dhe Lushnjë, nga 2 raste në Fier, Kurbin, Korç, Berat, Dibër, Vau i Dejës, dhe nga 1 rast përgatësisht në Elbasan, Lezhë, Has, Puk dhe Rogozhin. Lajmi mirë është që 24 orët të fundit janë shëruar 43 qytetarë, duke çuar numrin në 1559 të shëruarve. Në vendin tonë aktualisht janë 1034 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë, të dezinfektojnë ambientet, të kryen aerosjen rregullisht, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi për qytetarët, siç e përcaktojnë protokollet e autoriteteve shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të mos ulin vigjilencën dhe të jenë të kujdesshëm për zbatimin e masave të vendosura për të mbrojtur veten e tyre, të dashurit e tyre. Qëndroni në distancë fizike, prej të paktën 1.5 metër. Lani duart. Përdorni patjetër maska apo bariera mbrojtëse kur nuk mund të ruhet kjo distancë fizike. Dezinfektoni objektet dhe aerosni ambientet ku qëndroni. Mos neglizhdoni asnjë shenjë të sëmundjes. Në rast se ju apo një afër me juaj ka shenja klinike të COVID-19, telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion për COVID-19. Faleminderit.